Shkatërrohet banda më e madhe e trafikut të lëndëve narkotike që operonte në Vlorë. Katër persona janë vënë në pranga gjatë përpjekjes për të transportuar me skaf drejt Italisë dërgesën e radhës me marijuanë. Pas një hetimi 4 mujor në bashkëpunim me efektivët e rendit, shërbimet detare dhe ato të Guardia di Financas kanë bllokuar në gjirin e Himarës skafin 7 metra të gjatë me motor 225 kuaj fuqi. Mes arrestuarve është organizatori i këtij rrjeti Ilia Prendi. Ai akuzohet edhe për trafikimin e 550 kg marijuanë që u bllokuan muajin e kaluar në Itali, si dhe për gjobëvënje ndaj një biznesmeni. Që siguronin lëndën narkotike, bënin transportin e tyre nga zona e Gjirokastrës dhe Vlorës për llogari të një organizate kriminale italo-shqiptare. Grupi kriminal në fjalë dyshohet edhe për disa raste të tjera trafikimi ku janë përfshirë shtetas shqiptar, italian, spanjoll e të tjerë. Sipas policisë, trafiku realizohej me skafin e shtetasit Mario Gjata. Dy vëllezrit Artur dhe Artiol Haxhiaj nga Himara siguronin drogën kryesisht nga Lazarati. Më pas bëhej ngarkimi në skaf dhe transportohej drejt Italisë në mikqyrjen e Prendit. Policia ka bllokuar vetë skafit edhe një sasi prej 95 kg marijuanë, si dhe tre mjetet që përdornin autorët.